fitore, janë mëse të përgatituar për të sjellë rrisi dhe ndryshim, dhe ne shpresojmë që të arrijmë fitoren me 25 prill, duke qënë që është e vështirë, nuk mund temi që është e lehtë, por zhvillimi i popullit është i lartë, në nivellet e larta, dhe kemi parë pakënaqësi nga më të ndryshmet. Andja, ti je shumë e re në moshë, je 22 vjeç, je ende studente e arkitekturës dhe logjika ta do që njeh mirë problemet e moshës tënde. Si e sheh ndryshimin e situatës së të rinjve me ardhjen e forcës politike që ti përfaqëson në pushtet? Në çfarë drejtimi do ndryshojë ajo? Të paktën flasim edhe për zonën që ti përfaqëson dhe zonën që ti e njeh mirë. Atëherë për mua ka qenë privilegj mundësia që më është dhënë dhe vlerësim për të përfaqësuar rinin. Mendoj që ne deri më sot kemi pasur probleme nga më të ndryshmet, ju e pat, ne hasëm edhe me protestën studentore, e cila nuk pati asnjë përgjigje nga qeveria aktuale, dhe mendoj që ka ardhur momenti që të gjithë të rinjt të angazhohen në politikë. Mendoj që deri diku është gjëja më e drejtë për të bërë, sepse është jeta e tyre, është e ardhmja e tyre që vihet në risk, dhe kjo ka qenë pikësynimi im i parë dhe dëshira ime më e madhe për të hyrë në politikë vetë. Angazhimi im në politikë vjen thjesht nga dëshira për të pasur një përfaqësim dinjitoz të bashkëmoshatarëve të mi dhe për të luftuar emigracionin masiv që po ndodh sot me rinin. Dhe mendoj duke mendoj duke filluar me një program e cili ka në fokus rinin, duke filluar të japim përgjegjësin rinis për disa nga vendimarrjet, mendoj që është rruga më e drejtë dhe është rruga e duhur drejt ndryshimit dhe zhvillimit.